Nderuar Deputari Bashkisë të Marinaj, nderuar kolegë deputet, të dashur sportista dhe prindër të sportistave, sot jena mbledhur për një ditë shumë të rëndësishme për Maksinë Madhe në Leon, se jo dhe për kombin shqiptar, ku 3 djemve të ri, të cilët për mendimin tim janë ambasadorët më të mëdhenj që diplomacia shqiptare ka sot në përbot. Armando, Jurgeni, Mario, të cilët me talentin e tyre, me shpërfaqjen e talentit dhe sukseseve të pasnjëshme në fushën ndryshme të sportit, Jurgeni me sportin burnor të boksit, ku disa herë ka dalë kampion dhe siç e thotë edhe Jati, së shpejti ka një ndeshje tjetër për mbajtje titulli. Po kështu Mario, i cili ka shkëlqyer në klubin e tij në Arabi dhe me kontarin ka qenë ndoshta më inspiratori vitet e fundit. Armando po ashtu i cili na ka rrit vlerën më të madhe, sidomos në ndeshjet me Hungarinë. Unë personalisht i kam shijuar ato golet e jashtëzakonshëm dhe shpresoj që të ejtën na shfaqe një të tillë. Të jesh sportist elitar, siç janë këta tre të rinj malcor, nuk është e lehtë. Është mund, është sakrificë, është pasion. Unë vetë pak kam luajtur shumë pak sport dhe e di shumë mirë çfarë do thotë. Nuk mjafton talenti, por puna e tyre e vazhdueshme. Që unë do t'i falenderoj nga zemra, të cilët ne na kanë bërë krenar, kombëtarën shqiptare ja kanë rrit rëndësinë dhe vendin e cilën ndodhet renditja e kombëtarës e tregonte. Dhe shpresoj shumë. Atje mbrapa shikoj djemt të vegjël edhe më të rritur që luajnë për Veleshikun, edhe këta malësor të mirë, dhe shpresoj që ju të keni udhërefysit e atyre që në gjenerata tjera të kemi prap Mario, Armanda, Jurgen. Të kemi këta, se ju jeni shpresa dhe besoj shumë që ata të ndjekin shembullin tuaj. Unë ju mos u vajgjat, unë këtyre 2 djemoqave të futbollit ju uroj që të njëjtën shumë fat edhe një fitore, që për herë të parë në historinë e Shqipërisë na çoni në Amerikën e Largët duke përfaqësuar të njëjtat Shqipërinë. Ndërsa Jurgeni, ne generalës, shpresojmë ta ndjekim edhe ne, që ta mbrojë titullin, pse jo edhe në një federat tjetër dalë kampion. Ju falenderoj gjithë.